Urgjente, do të arrestohet Rama pas përgjimeve, reagojnë krimet e rënda. Pas përgjimeve të publikuara nga Gazeta Bild, reagoi Prokuroria krimeve të rënda. Nisur nga publikime të audio të bëra sot më datë 17.6.2019, në Gazetën Gjermane Bild, Prokuroria e krimeve të rënda njofton se ka filluar veprimet hetimore për verifikimin e elementve të veprës penale të zbulimit të akteve ose të dhënave sekrete të parashikuara nga neni 295 fraksion A i kodit penal, po bëhet verifikimi me shpejtësi i të gjitha akteve hetimore dhe të sidive të përgjimeve me qëllim verifikimin e autenticitetit të audiove të publikuara. Prokuroria e krimeve të rënda deklaron se po ndjek me kujdes situatën e pa precedent të krijuar që ka cënuar rënd imazhin e prokurorisë shqiptare dhe që është kthyer në shkelje flagrante të ligjit.